Dëgjojeni këtë hadith interesant. Thotë, Ma amila ademijun min amelin enxha lehu min adhabillah min dhikrillahi azza wa xhel. S'ka bërë njeriu në këtë botë ndonjë punë që është më shpresëdhënëse për ta shpëtuar atë nga dënimi i Zotit si përmendja e Zotit, subhanallah. Që përmendja e Zotit s'ka nevojë për abdes, s'ka nevojë për kible, s'ka nevojë je me gusël, pa gusël, s'ka lidhje fare përmende Zotin. Subhanallah, subhanallah. Thot El Baqiyatu Salihat. Fjalët Subhanallah, Elhamdulillah, La ilaha illallah, Allahu Ekber. Një ditë pejgamberi alayhi salatu selam ju thotë shokëve të tij, dëgjoje këtë, sa është e bukur. Merrni armët, merrni mburojat, merrni. Ata thonë pejgamberi i Zotit pse ka luftë? Se kur thuhet merrni armët, merrni mburojat, do të thotë se po ndodh diçka e papritur. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thanë ata, "E min aduwwin qad hadar?" Thanë ata, Pse, prezantoi armiku? Kale la, xhunnetekum minen nar. Tha, Jo, jo, armët që ju mbrojnë nga zjarri i xhehenemit. Thanë, o Pejgamberi i Zotit, cilat janë ato armë? Subhanallah, tha, Elhamdulillah, la ilahe illallah, Allahu Ekber. Këto quhen ndryshe El Baqiyatu As Salihat, që Zoti i ka përmend ku, në cilën sure? Suren El Kehf. Ka thënë Zoti në Kur'an: "Wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala." I ka quajt Zoti këto pe, këto katër fjali, i ka quajt Zoti El Baqiyat As Salihat. El Baqiyatu Salihat, po ta përkthesh shqip, fjalët që mbeten, fjalët e mira që mbeten dhe nuk fshihen kurrë. Fjalët e mira që mbeten dhe nuk fshihen kurrë. Pra këto fjalë që ti i thu, subhanallah, elhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, mbeten, nuk fshihen. Nuk ka gjë që i fshin deri në ditë të Kiametit dhe përsëriten, edhe pse ti ndoshta nuk je në këtë botë.